Rikthimi në parlament, pas disa javëve të shpërndarë në zonat e tyre elektorale për zgjedhjet e 11 majit, nuk ishte e njëjtë për të gjithë deputetët. Sidomos për ata të opozitës, një pjesë e madhe të cilëve nuk do të jenë më në kuvend. Më vjen keq vetëm për diçka. Pakti Rama Berisha i la demokratët rrugëve. Se do jetë apo jo Lindita Metalia në parlament nuk është një çështje e madhe. Rëndësishme do të ishte që të fitonin qytetarët, të fitonin ndryshimin dhe të kishte një rotacion të madh politik. Zgjedhja ime e deklaruar që vite më parë, sepse kur unë kisha moralin për të kërkuar zotin Berisha të bëj një hap mbrapa, patjetër duhet të jepja shembullin tim dhe kam deklaruar që unë s'kam pasur ambicie. Ka nga ata deputet, të cilët pas disfatës në 11 maj do ju rikthehen profesioneve të vjetra. Njëri prej tyre është socialisti Nasip Naço, i cili do t'i rikthehet punës në avokati. Unë do vazhdoj në profesionin tim. Çdo gjë ka një fund, kështu që mendova se ky ishte edhe fundi im politik. Ndërsa Enkeleta Libeaj nuk do të jetë më aktiv në politik, por thekson se do të vijojë të jetë aktiv në jetën publike. Politikës aktive jo, se nuk do jem. Asaj publike, nëse ju më pranoni, po. Edona Bilali, deputete e Shkodrës, tha se nuk ishte penduar për fushatën që bëri, edhe pse disa video të saj krijuan jo pak polemika. Ai është një aktor humori, por mendoj që qartësisht në Tiranë dhe kryesisht jashtë Shkodrës nuk jeni akoma gati për këtë lloj humori. Deputetja demokrate Andja Ulliri, edhe pse nuk e fitoi mandatin, nuk e ka humbur shpresën se në shtator mund të jetë në parlament sërish. Duke qenë se certifikimi i mandateve ende nuk ka përfunduar, besoj që do presim një përgjigje të fundit edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të parë se si do çdohet edhe me shpërndarjen e mandateve. Asnjë keqardhje nuk kishte edhe Monika Kryemadhi, e cila më herët kishte deklaruar se do i përkushtohet më së tepërmi kinematografisë. Nuk ka asnjë lloj keqardhje, sepse karriga e parlamentit nuk është as e Monikës, as e secilit, por është e lëvizshme. Filmi është një anë e jetës dhe është shumë interesante. Nga parlamenti aktual, 82 deputet nuk do të jenë më në shtator në legjislaturën e re e dal nga zgjedhjet e 11 majit.